Bashkiali është alokuar 80 milion lekë të reja, të cilat do të shtohen fondit të emergjencës për përballimin e situatës së krijuar nga koronavirusi. Po ashtu, Qenisi Vendore ka vendosur shtyrjen e pagesave të të gjitha taksave dhe tarifave vendore deri me datë 30 qershor, si dhe faljen e tarifave të shërbimeve publike për kategoritë e familjeve në nevojë për periudhën e sa do zgjas emergjenca krijuar nga COVID-19. Këto propozime të bashkisë u miratuan nga Këshilli Bashkiak në një mbledhje të jashtëzakonshme, e cila u zhvillua online për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi. Gjithashtu, do të bëhet falje në masën 20% të vlerës së përgjithshme të tarifës së shërbimit publik për kategoritë e taksapaguesve që nuk kanë të drejtë të ushtrojnë aktivitetin e tyre, referuar urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, ndërsa edhe penalitetet për mosrespektimin e rregullave për shërbimet nuk do të jenë në nivelin maksimal. Me këtë paketë ekonomike, Bashkia Lezhë synon të vijë në ndihmë të gjithë kategorive taksapaguesish, duke nisur nga qytetarët e thjeshtë dhe bizneset që operojnë në territorin e kësaj njësie vendore, për shkak se kjo periudhë izolimi ka sjellë vështirësi të shumta për ta.